Modelimi i marrëdhënieve relacionale. Në këtë leksion do të shpjegojmë më gjërësisht projektimin e një baze të dhënash sipas modelit të marrëdhënieve entitet. Do të mësojmë të dallojmë dhe përcaktojmë lloje të ndryshme entitetesh, atributesh dhe marrëdhëniesh që ndihmojnë për të projektuar një bazë të dhënash që përmbush sa më shumë kërkesat e biznesit. Në fund të leksionit do të mësoni se si të ndërtoni një diagram të marrëdhënieve entitet, ku do të pasqyrohen grafikisht të gjitha entitetet dhe marrëdhëniet e ndërtuara. Modeli i marrëdhënieve entitet. Modeli i marrëdhënieve entitet përshkruan strukturën e një baze të dhënash nëpërmjet diagramës së marrëdhënieve entitet, ose RD shkurtimisht. RD paraqet modelin konceptual të bazës së të dhënave nëpërmjet një skeme që përmban entitetet, atributet dhe marrëdhëniet në një bazë të dhënash. Qëllimi i ndërtimit të RD-s është që të paraqesim sa më qartë elementet e projektimit të bazës së të dhënave dhe ta përdorim si referim për ta implementuar bazën e të dhënave në praktik, pra në një RDBMS. Për të ilustruar elementet e diagramës RD, përdoren disa simbole. 3 simbolika të përdorura, që kemi përmendur dhe në leksionet paraardhëse, janë qen, crowsfoot dhe UML. Secila prej këtyre simbolikave ka elementet e veta për të ilustruar entitetet, atributet apo marrëdhëniet. Po kur mund të përdoret secila prej tyre? Nëse duam ta paraqesim në mënyrë sa më të plotë bazën e të dhënave që kemi dizenjuar dhe konceptuar, pra sa më të detajuar, simbolet qen ndihmojnë për ta arritur këtë. Këto simbole kanë ngjashmëri me simbole që përdoren zakonisht për ndërtimin e diagramave apo blok skemave. Disa prej simboleve më të rëndësishme do t'i përmendim në vazhdim, por për një përshkrim më të detajuar mund t'i referoni materialeve shtesë në burime të tjera. Nëse duam të ndërtojmë një RD që të paraqesë strukturën e bazës së të dhënave në një formë që të jetë sa më e lehtë zbatimi apo implementimi në programet e bazës së të dhënave, atëherë përdorimi i simboleve crowsfoot është më i rekomanduar. Mund të themi që simbolika qen favorizon modelimin konceptual të bazës së të dhënave, kurse simbolika crowsfoot lehtëson implementimin në RDBMS. Gjithashtu, RD mund të ndërtohet edhe duke përdorur simbolet UML, të cilat qëndrojnë në mes të qasjes konceptuale dhe implementuese të bazës së të dhënave. Për kursin e bazës së të dhënave që ne po trajtojmë, do të përdorim simbolet crowsfoot dhe nëpërmjet tyre do të ndërtojmë diagramën RD. Me entitetet jemi prezantuar te leksioni i dytë dhe kemi thënë se janë objekte interesi për bazën e të dhënave, nëse na gjenerohen të dhëna për to nga aktivitetet e biznesit. Entiteti në modelin e R ka të njëjtin kuptim si tabelat në modelin relacional. Një entitet, në të vërtet, i referohet një grupi entitetesh dhe jo një rasti të vetëm entitet. Për shembull, nëse themi entiteti student, ai referohet një grupi studentësh. Pra, entiteti student formohet nga një bashkësi studentësh dhe jo vetëm nga njëri prej tyre. Një rresht të modelin e R, ndryshe quhet ndodhi entitet, dukuri entitet ose rast entitet. Si në simbolikën qen dhe crowsfoot, entiteti paraqitet me një drejtkëndësh në të cilin shkruhet emri i entitetit me shkronja të mëdha. Pak më vonë do të shikojmë se si paraqiten vizualisht entitetet. Kemi thënë që atributet janë kolona që përshkruajnë entitetet. Në simbolikën qen, një atribut paraqitet me një elips dhe lidhet me drejtkëndshën e entitetit me një vizë. Brenda elipsit shkruhet emri i atributit. Në simbolikën crowsfoot, atributet shkruhen në kutinë e atributeve, poshtë drejtkëndshit të entitetit. Figura tregon entitetet dhe atributet sipas simbolikës qen
pra në të majtë të figurës, dhe simbolikës cross-foot në të djathtë. Entiteti është student dhe atributet janë student biemër, student emër, student gjini, student email dhe student telefon. Kujtoni dhe njëherë rregullat që rekomandohen për emërtimin e entiteteve, duke u mbështetur te figura. Siç mund ta vini re, simbolika qen shpërdoron hapësirat, prandaj një arsye më shumë pse simbolika cross-foot është më e përdorur. Në vazhdim, do të shpjegojmë lloje të ndryshme atributesh që mund të krijohen brenda një entiteti. Një atribut quhet i kërkuar kur ai duhet të marrë patjetër një vlerë, pra nuk merr vlera boshe. Një atribut quhet opsional kur nuk e ka të detyrueshme që të marrë një vlerë. Kur përdorim simbolikën qen, nuk ka një mundësi të identifikosh atributin e kërkuar, ndërsa me simbolikën cross-foot mund të theksojmë emrat e atributeve për të thënë që janë të kërkuar. Pra një student, në rastin e figurës në të djathtë, duhet patjetër të ketë emër, biemër dhe gjini. Ndërsa një student mund mos të ketë një numër telefoni ose adresë email. Kur të projektoni bazën tuaj të dhënave, duhet të qartësoni se kush do jenë atributet dhe nëse do jenë të kërkuara apo opsionale. Kur të ndërtoni kodet në SQL për të shtuar atributet, duhet të specifikoni nëse atributi do të marrë vlera boshe, pra now ose not now, dhe kjo lidhet me faktin nëse do lejohen vlerat boshe apo jo për atributet. Fusha ose domeni është bashkësia e vlerave që mund të marrë një atribut i caktuar. Konceptin e fushës e keni përmendur dhe tek leksioni i 3 te fjalorit të dhënave. Për shembull, fusha për atributin e gjinisë ka dy vlera, mashkull ose femër. Atributi student aktiv mund të marrë dy vlera, po në qoftë se studenti frekuenton kurset, dhe jo kur studenti ka bërë një shkëputje të përkohshme nga universiteti. Për çdo atribut që ndërtoni, duhet të mendoni për fushën e vlerave që ai merr dhe ta pasqyroni në fjalorin e të dhënave dhe në kodet SQL, sidomos në ato raste kur fusha pra është një numër i kufizuar vlerash. Atributet mund të ndajnë të njëjtën fushë, për shembull, të 5 atributet e studentit mund të kenë të njëjtën fushë, si për studentët dhe për pedagogët. Pra fjalorit të dhënave lejon që një atribut i përcaktuar të trashëgojë karakteristikat e një atributi ekzistues, edhe nëse përdoret i njëjti emër atributi. Kemi thënë deri më tani se në modelin relacional, qelsi primar përmban një ose disa atribute që identifikojnë në mënyrë unike çdo rresht të tabelës relacionale. Në modelin e marrëdhënieve entitet, qelsi primar njihet me emrin identifikues. Për ta paraqitur një tabelë më shkurt me vetëm atributet dhe jo me vlerat përkatëse, përdoret paraqitja si më poshtë. Emër tabele, atributi qelës 1, atribut 2, atribut 3, deri në një atribut k. Kjo paraqitje e tabelës quhet skemë relacionale, atributi qelës shënohet i pari dhe e nënvizojmë për ta dalluar nga atributet e tjera. Le të shikojmë një rast konkret. Entiteti student përfaqësohet nga atributet student ID, student emër, student biemër, student gjini, student email dhe student telefon. Student ID është identifikuesi ose ndryshe një qelës primar. Këshillohet që identifikuesi të përbohet nga vetëm një atribut. Në këto raste, ai quhet identifikues i thjeshtë. Në rast se identifikuesi përbohet nga më shumë se një atribut, atëhere ai quhet identifikues i përbërë. Le të shikojmë një shembull me entitetin klas. Nëse klas ID-a do të përdorej si qelës primar,
atëherë entiteti klas mund të shkruhej siç e keni të paraqitur në slide. Klas me qelës primar klas ID, kurs ID, klas seksion, klas orar, dhom ID, pedagog ID. Po të mungonte atributi klas ID, kombinimi kurs ID dhe klas seksion identifikon në mënyrë të vetme një klas. Prandaj, entiteti klas do të përfaqësohet tani si klasa me atributet kurs ID, klas seksion, klas orar, dhom ID, pedagog ID. Në rastin ton, klas ID-a pra është një qelës primar dhe kombinimi kurs ID dhe klas seksion është një qelës kandidat. Nëse fshihet atributi klas ID nga entiteti klas, qelësi kandidat kthehet në një qelës primar të përbërë. Një atribut i përbërë është një atribut që mund të ndahet më tej duke dhënë atribute shtesë. Për shembull, atributi adres mund të ndahet në rrugë, qytet dhe shtet. Një atribut i thjeshtë është një atribut që nuk mund të ndahet. Për shembull, mosha, gjinia do të klasifikoheshin si atribute të thjeshta. Për të lehtësuar përpunimin e informacioneve të detajuara, do ishte më mirë që atributet përbërës të ktheheshin në atribute të thjeshta. Për shembull, nëse emri dhe mbiemri një studenti do ruheshin në një atribut të vetëm, atëherë nuk do të kërkonim informacione më të detajuar, si për shembull, informacion vetëm për emrin e studentit, sepse do të na bashkangjitesh edhe mbiemri, pavarësisht se nuk do ishim të interesuar për të ditur mbiemrin. Një atribut me një vlerë është një atribut që nuk mund të marrë dy vlera të ndryshme për një individ të caktuar. Për shembull, gjinia, mosha apo ID-a e një studenti. Një atribut me një vlerë të vetme nuk do të thotë domosdoshmërisht që është atribut i thjeshtë. Për shembull, nëse keni kodi numerik SE 08021895, ai paraqet një vlerë të vetme, por është një atribut i përbërë sepse mund ta ndash në disa pjesë. Mund ta ndash sipas rajonit në të cilin pjesa është prodhuar, nga kodi SE, fabrika që është prodhuar brenda atij rajoni, që identifikohet me kodin 08, 02 është makineria brenda asaj fabrike dhe 1895 është numri i pjesës. Një atribut me shumë vlera është një atribut që merr më shumë se sa një vlerë për një entitet apo individ të caktuar. Për shembull, kur një individ ka më shumë se një numër telefoni apo adresë emaili, atëherë atributi numër telefoni apo email janë atribute me shumë vlera. Në simbolikën qen, atributi me shumë vlera dallohet nëpërmjet një vize të dy fish që lidh atributin me entitetin. Në simbolikën qen, në të djathtë të figurës nuk është e mundur që të dallojmë se atributi makinxhyrë është një atribut me shumë vlera. Në tabelën relacionale, çdo ndërthurje rresht kolon duhet të ruaj vetëm një vlerë. Por, nëse kemi atribute me shumë vlera, atëherë projektuesi duhet të zgjedhë një nga dy opsionet e mëposhtme. Së pari, ai brenda entitetit origjinal, pra projektuesi mund të krijojë disa atribute të reja, dhe varianti i dytë të krijojë një entitet të ri të përbërë nga komponentet e atributit origjinal me shumë vlera. Do të shikojmë të dyja variantet për të kuptuar ndryshimet midis tyre. Varianti i parë është krijimi i atributeve të reja, aq sa është numri i vlerave që merr një atribut me shumë vlera. Në shembullin e makinës, atributi me shumë vlera është makinë-ngjyrë dhe merr 3 vlera apo ngjyra të ndryshme. Prandaj janë krijuar 3 atribute të reja, makinë-ngjyrë 1, makinë-ngjyrë 2 dhe makinë-ngjyrë 3. Në simbolikën qen, pra janë shtruar 3 atribute të reja nëpërmjet 3 elipseve, ndërsa te figura në të djathtë,
te kutia e atributeve shtohen me radhë atributet. Zbatimi i këtij varianti krijon disa probleme në strukturën e tabelës relacionale. Nëse një atribut merr shumë vlera dhe është një numër i madh, kjo do të thotë që dhe numri i atributeve që do të shtohen do të rritet shumë, duke e mbingarkuar tabelën me më shumë atribute se sa do ishte e nevojshme. Një problem i dytë që lind është shtimi i vlerave boshe tek disa prej atributeve që po shtohen dhe përpasoj do kishte e vlera të përsëritura. Për shembull, ndodh që makina 1 dhe pjesët e saj në maksimum kanë 3 ngjyra, e zezë, gri, po themi dhe kafe. Makina e dytë dhe pjesët e saj do të përfshinin në total 5 ngjyra. Atëherë, do të shtoheshin 5 atribute që tregojnë ngjyrat e makinës dhe në rastin e makinës së parë, 3 atribute do ishin të plotësuara me vlera dhe 2 atributet e fundit do ishin boshe, sepse kjo makinë ka në maksimum 3 ngjyra, kurse për makinën e dytë, të 5 atributet do ishin të plotësuar. Pra, për makina të ndryshme, nuk do të plotësoheshin të gjitha atributet dhe kjo do të shtonte vlerat boshe, të cilat në bazat e të dhënave këshillohet që të shmangen sa më shumë. Zgjidhja e dytë është që të krijohet një entitet i ri për atributin që merr shumë vlera. Në rastin ton është entiteti makinë ngjyrë. Ai do përbëhet nga një çelës primar i përbër, ku njëri atribut është ID-ja e makinës dhe atributi tjetër është numri i identifikimit të pjesës ose pjesa konkrete, e thënë ndryshe, dhe ngjyrë është ngjyra konkrete. Meqense makina ID është çelës primar në tabelën makinë, ai është një çelës i huaj në tabelën makinë ngjyrë, kurse atributi ngjyrë pjesë nuk është një çelës i huaj, po thjesht një atribut çelës. Kur krijohet një entitet i ri duke u mbështetur te atributet me shumë vlera, marrëdhënia që krijohet midis entitetit origjinal dhe atij të krijuar është 1:shumë. Atributi ngjyrë pjesë pra do të tregojë pjesën përkatëse të makinës, për shembull e lartë, trupi, kofana apo pjesa e brendshme, dhe për një ID makine gjithashtu dhe për çdo pjesë do të identifikohet edhe ngjyra përkatëse. Shikojmë një shembull tjetër për rastin e një punëtori që ka disa numra telefoni. Ndërtojmë 2 tabela, punëtor që ruan të dhënat mbi punëtorët dhe punëtor telefon që ka një çelës primar të përbërë. Në rastin tonë është ID-ja e punëtorit dhe një ID që identifikon numrin e punëtorit. Pra punëtori, për shembull, punëtori me ID P10001 ka 2 numra telefoni. Punëtori P10002 ka një numër telefoni dhe punëtori P10003 ka një numër telefoni. Meqense një punëtor mund të ketë disa numra telefoni, sepse në këtë rast atributi me shumë vlera ai është numri i telefonit, atëherë kombinimi punëtor ID dhe punëtor telefon krijon një përfaqësim unik të punëtorit. Pra mundëson që rreshti i parë dhe rreshti i dytë në tabelën punëtor telefon të jenë vlera unike edhe pse përkojnë në vlerën e punëtor ID-s. Një atribut i përftuar është një atribut vlera e të cilit llogaritet prej atributeve të tjera. Zakonisht përftohen si pasojë e zbatimeve të veprimeve apo formulave matematikore. Si për shembull, kostoja e një produkti llogaritet si shumëzimi i sasisë dhe çmimit të produktit. Pra, kostoja e produktit është atribut i përftuar. Shembull tjetër, mosha e një punëtori mund të gjendet si diferencë midis datës aktuale dhe datëlindjes. Kur krijohen atributet e përftuara, lind diskutimi nëse është e nevojshme të ruhen si atribute shtesë apo të zbatohet një formulë për llogaritje se sa herë nevojiten vlera nga një atribut i përftuar. Të dyja variantet mund të përdoren sipas rasteve specifike.
Një atribut i përftuar në simbolikën qenë tregohet me viza të ndërprera, që lidhin atributin dhe entitetin. Simbolika cross-foot nuk ka një metodë për të dalluar atributet e përftuara nga atributet e tjera. Nëse duhet të ruajmë atributet e përftuara ose jo, janë dy çështje që vijnë në diskutim: hapësira në disk kundrejt performancës së bazës së të dhënave. Nëse nevojitet që të dhënat të zënë sa më pak hapësirë në disk, atëherë na intereson që këto atribute mos të ruhen si vlera dhe i përllogarisim në momentin që duhen. Në rastin kur është e nevojshme një performancë e mirë në kërkimin e të dhënave, na intereson që t'i ruajmë atributet e përftuara pasi kursehet koha e përllogaritjes në momentin e kërkimit. Tek leksioni i tretë keni studiuar gjërësisht marrëdhëniet që krijohen midis entiteteve. Kujtojmë edhe një herë që një marrëdhënie është një lidhje që krijohet midis entiteteve. Entitetet që marrin pjesë në një marrëdhënie quhen ndryshe edhe pjesëmarrës. Te leksioni i dytë kemi folur për rregullat e biznesit. Bani parasysh që për të përcaktuar llojin e marrëdhënies duhet që të njohim të dyja drejtimet e marrëdhënies. Për shembull, nëse kemi një dyqan menaxhohet nga një punëtor, marrëdhënia midis dyqan dhe punëtor mund të jetë 1-1. Gjithmonë nëse dhe një punëtor duhet të menaxhojë vetëm një dyqan. Pra në këtë rast marrëdhënia është 1-1. Por nëse rregulla e dytë e biznesit do ishte nëse një punëtor mund të menaxhojë shumë dyqane, atëherë marrëdhënia midis punëtor dhe dyqan është 1-shumë. Pra, në varësi të situatës së biznesit, duhet të ndërtoni dhe marrëdhëniet. Një koncept që tregon më qartë se pse marrëdhëniet janë konkretisht 1-1, 1-shumë apo shumë është dhe kardinaliteti. Kardinaliteti tregon numrin minimal dhe maksimal të dukurive entitet që lidhen me një dukuri të entitetit të lidhur. Ndryshe, mund ta themi që kardinaliteti tregon numrin minimal dhe maksimal të lidhjeve që krijohen midis rreshtave të dy tabelave që janë në marrëdhënie. Mos harroni që marrëdhënia krijohet midis çelësit primar të njërës tabelë dhe çelësit të huaj në tabelën tjetër. Në RD, kardinaliteti tregohet duke vendosur numrat përkatës pranë entiteteve në formatin XY, ku vlera e parë përfaqëson numrin minimal të lidhjeve, ndërsa vlera e dytë numrin maksimal. Në figurë paraqitet marrëdhënia 1-shumë midis entiteteve pedagog dhe klas. Për foljen jap mësim. Ose ka që keni aty. Simbolet që paraqesin anën 1 dhe anën shumë quhen lidhje. Kardinalitetet nuk paraqiten dot nëpërmjet simboleve, por i shtojmë, siç e tham, nëpërmjet disa numrave në klapa. Meqense kemi një marrëdhënie 1-shumë, supozojmë se pedagoga i dia është çelës primar në tabelën pedagog dhe si rrjedhoj, çelësi primar i tabelës pedagog, pra kolona pedagoga i di, vendoset si çelësi huaj në tabelën klas. Kardinaliteti 1-1 pranë entitetit pedagog tregon se në çdo klas jep mësim një dhe vetëm një pedagog. Pra, kurse kardinaliteti 1-5 pranë entitetit klas tregon se çdo pedagog jep mësim në të paktën një klas dhe jo më tepër se 5 klasa. Pra, kjo do të thotë se një vlerë e PK-s e tabelës pedagog, pra të pedagoga i dis, do të shfaqet të paktën një herë dhe jo më shumë se 5 herë tek çelësi i huaj në tabelën klas. Lidhjet dhe kardinalitetet evidentohen dhe qartësohen nëpërmjet rregullave të biznesit, prandaj duhet jeni të kujdesshëm që gjithmonë t'i specifikoni. Le të shikojmë tani se kush janë disa lloje entitetesh që ndërtohen në bazat e të dhënave. Në fillim, le të themi se kur një entitet ka varësi ekzistence.
Një entitet ka varësi ekzistence nëse mund të ekzistojë në databazë vetëm kur shoqërohet me shfaqjen e një entiteti tjetër. Praktikisht, kjo do të thotë se ai ka një çelës të huaj të detyrueshëm, vlerat e të cilit nuk mund të jenë boshe. Për shembull, për marrëdhënien klasa ka pedagog, entiteti klas ka qartësisht varësi ekzistence nga entiteti pedagog, sepse është e pamundur për një klasë të krijohet nëse nuk ka një pedagog që bën mësim aty. Nëse një entitet mund të ekzistojë pavarësisht nga të gjitha entitetet me të cilin ai është i lidhur, atëherë këtij entiteti i referohemi me një emër që është entiteti fort ose entiteti rregullt. Këtu atributi çelës i huaj mund të marrë vlera boshe. Për shembull, entiteti godin, po themi, mund të ekzistojë dhe nëse do të eliminohej ose do të hiqej entiteti dhom. Në kontrast me entitetin e fortë, një entitet i dobët plotëson dy kushte. Entiteti ka varësi ekzistence, pra nuk mund të ekzistojë pa entitetin me të cilin ka një lidhje, dhe së dyti, entiteti ka një çelës primar që është pjesërisht ose tërësisht i përftuar nga entiteti prind në marrëdhënie. Simbolika qen e identifikon entitetin e dobët duke përdorur një drejtkëndësh me kornizë të dy fisht, ndërsa simbolika crossfoot përdor vizën e marrëdhënies dhe kombinimet PK-FK për të treguar nëse entiteti i lidhur është i dobët. Pra, te figura shikojmë që entiteti klas është entitet i dobët sipas simbolikës qen. Rombi tregon marrëdhënien që krijohet midis kurs dhe klas, që është gjeneron. Kursi tregon anën 1 të marrëdhënies, kurse klasa anën shumë. Vlerat në klapa tregojnë kardinalitetet. Shenja O afër entitetit klas tregon pjesëmarrjen opsionale dhe do ta shpjegojmë pak më vonë. Marrëdhënia do të lexohej, një kurs gjeneron shumë klasa ose asnjë klas dhe në një klas, pra nga një klas gjenerohet një dhe vetëm një kurs. Një klas nuk mund të ekzistojë pa ekzistuar dhe një kurs. Kështu që klasa ka varësi ekzistence. Që klasa të jetë entitet i dobët, duhet që të plotësohej dhe kushti 2, që ishte që duhet të ketë një çelës primar që është pjesërisht ose tërësisht i përftuar nga entiteti prind në marrëdhënie, që në këtë rast është kursi, entiteti prind. Shikojmë dy raste. Nëse entiteti klas do të kishte këto atribute, klas pra me kolonat klas ID, kurs ID, klas seksion, klas or, dhom ID, pedagog ID, atëherë kushti i dytë nuk do të plotësohej, sepse atributi çelës klas ID krijohet dhe përmban vlera që nuk përftohen nga vlerat e kurs ID-s në tabelën kurs. Prandaj, do thoshnim vetëm që entiteti klas ka varësi ekzistence. Nëse entiteti klas do të kishte këto atribute, kurs ID, klas seksion, klas or, dhom ID dhe pedagog ID, dhe klasa do të përcaktojë në mënyrë unike nëse ne dim ID-n e kursit dhe seksionin përkatës. Pra, ky do ishte një çelësi primare përpër. Pra, në të tilla raste mund të themi që entiteti klas është një entitet i dobët, sepse çelësi primar i tij, pra kurs ID plus klas seksion, përftohet pjesërisht nga entiteti prind, kurs. Prandaj, entiteti klas dhe njëherë do të quajë entiteti dobët. Pra vini re se ajo që përcaktoi nëse entiteti është i dobët apo ishte thjesht një entitet që ka varësi ekzistence, ishte përbërja e çelësit primar të entitetit fëmijë klas.
Për marrëdhëniet që u ndërtuan, do të shohim forcën e marrëdhënies duke patur parasysh mënyrën se si është përcaktuar çelësi primar. Për të zbatuar një marrëdhënie, çelësi primar i një entiteti shfaqet si një çelës i huaj në entitetin e lidhur. Dy llojet e marrëdhënieve që do shohim janë marrëdhëniet e forta ose identifikuese dhe marrëdhëniet jo të forta ose jo identifikuese. Një marrëdhënie e dobët ekziston nëse çelësi primar i entitetit të lidhur nuk përmban një komponent të çelësit primar të entitetit prind. Marrim si shembull entitetet kurs dhe klas. Kursi që përbëhet nga kolonat Kurs ID, Departamenti ID, Kurs përshkrim dhe Kurs kredite, dhe klasa që përbëhet nga kolonat Klas ID, Kurs ID, Klas seksion, Klas orë, Dhom ID dhe Pedagog ID. Në këtë rast, ekziston një marrëdhënie e dobët midis kursit dhe klasës, sepse çelësi primar i entitetit të lidhur, klas, nuk ka lidhje me çelësin primar të entitetit prind, kurs. Pra, përftohet me vlera në mënyrë të pavarur nga kolona Kurs ID në tabelën kurs. Marrëdhënia e dobët paraqitet me vija të ndërprera si në figurë. Një marrëdhënie e fortë ekziston kur çelësi primar i entitetit të lidhur përmban një komponent të çelësit primar të entitetit prind. Nëse do kishim entitetet kurs dhe klas si më poshtë, kursi përbëhet nga kolonat Kurs ID, Departament ID, Kurs përshkrim, Kurs kredite, dhe klasa nga kolonat Kurs ID, Klas seksion, Klas orë, Dhom ID, Pedagog ID, atëherë ka një marrëdhënie të fortë midis kursit dhe klasës, sepse çelësi primar i klasës përftohet pjesërisht nga çelësi primar i entitetit kurs, që është kolona Kurs ID. Një marrëdhënie e fortë tregon se entiteti i lidhur është i dobët. Një marrëdhënie e tillë do të thotë se të dy kushtet për përcaktimin e entitetit të dobët janë plotësuar. Prandaj, si rrjedhoj, gjithmonë entiteti i lidhur në një marrëdhënie të fortë është gjithmonë i dobët. Simbolika crossfoot e përshkruan marrëdhënien e fortë me një vizë të fortë ndërmjet entiteteve, siç e vërejtët, nëse duam që marrëdhënia midis entiteteve të jetë e fortë apo e dobët, kjo do të varet se si e përcaktoni çelësin primar të entitetit të lidhur. Radha e krijimit dhe hedhjes së tabelave në bazat e të dhënave është shumë e rëndësishme. Për shembull, në marrëdhënien kursi gjeneron klas, tabela kurs duhet të krijohet para tabelës klas në mënyrë që të deklarojmë çelësin e huaj tek tabela klas. Gjithashtu, në një marrëdhënie 1 me shumë, duhet të plotësohen gjithmonë vlerat e krahut 1 në fillim dhe pastaj ato të krahut shumë, me qëllim për të shmangur mundësitë e gabimeve, sidomos të integritetit referencial. Dhe kjo ndodh pavarësisht nëse marrëdhënia është e dobët apo është e fortë. Një çështje e fundit që duhet ta shikojmë me kujdes kur përcaktojmë marrëdhëniet janë pjesëmarrja opsionale dhe e detyrueshme e entiteteve në një marrëdhënie. Që të shikojmë pjesëmarrjen, duhet të kemi parasysh leximin në dy drejtime që i bëjmë marrëdhënies. Pjesëmarrja opsionale do të thotë se një dukuri entitet nuk kërkon një dukuri të entiteteve përkatëse në një marrëdhënie të veçantë. Pra, mund të kemi rreshta nga dy tabelat që nuk lidhen me njëra tjetrën. Për shembull, në marrëdhënien kurs-klas mund të ketë kurse që nuk gjenerojnë një klas ose seksion. Prandaj, entiteti klas konsiderohet si opsional për entitetin kurs. Me simbolikën crossfoot, një marrëdhënie opsionale tregohet duke vizatuar një rreth të vogël në anën e entitetit opsional, pra te klasa. Ekzistenca e entitetit opsional tregon se kardinaliteti minimal është 0. Pjesëmarrja e detyrueshme do të thotë se një dukuri entitet kërkon një dukuri të entiteteve përkatëse në një marrëdhënie të veçantë.
Kjo do të thotë se rreshtat e dy tabelave nëpërmjet lidhjes PK-FK duhet të lidhen me njëra tjetrën. Kur përshkruhet grafikisht, zakonisht tregohet me një shenjë të ngjashme me simbolin e krahut 1 të lidhjeve në crossfoot. Kardinaliteti minimal është të paktën 1 për entitetin e detyrueshëm. Tabela tregon një përmbledhje të 4 simbolikave që përdoren për të treguar marrëdhëniet 1 me shumë, duke i shoqëruar me rastet kur ka pjesëmarrje opsionale dhe të detyrueshme. Në rreshtin e parë tregohet simboli për kardinalitetin 0N, ku ana shumë është opsionale. Në rreshtin e dytë tregohet simboli për kardinalitetin 1N, ku ana shumë është e detyrueshme. Në rreshtin e tretë tregohet simboli për kardinalitetin 1-1, ku ana 1 është e detyrueshme. Dhe në rreshtin e katërt tregohet simboli për kardinalitetin 0-1, ku ana 1 është opsionale. Figura tregon një shembull të pjesëmarrjes opsionale. Klasa është opsionale për entitetin kurs. Pra, është e mundur që Departamenti të krijojë në fillim entitetin kurs dhe pastaj të krijojë entitetin klas. Kursi është i detyrueshëm për klasën. Pra, një klas nuk krijohet, por nuk ekzistojë një kurs. Rregullën e biznesit do ta lexoni. Një kurs mund të gjenerojë shumë klasa ose asnjë klas, dhe një klas gjenerohet për vetëm një kurs. Në botën reale, një skenar i tillë është shumë i mundshëm, mund të ketë kurse për të cilat akoma nuk janë përgatitur seksione, ka kurse që zhvillohen vetëm një herë në vit dhe nuk gjenerojnë klasa çdo semestër. Shikojmë rastin kur klasa është e detyrueshme për entitetin kurs. Rregulla e biznesit do ishte çdo kurs gjeneron një ose më shumë klasa dhe për një klas gjenerohet vetëm një kurs. Pra, klasa është e detyrueshme për entitetin kurs. Prandaj, kur krijohet një kurs, duhet të krijohet patjetër dhe një klas, minimumi një klas për të. Shkalla e marrëdhënies tregon numrin e entiteteve që marrin pjesë në një marrëdhënie. Deri më tani kemi parë raste kur numri i entiteteve që marrin pjesë është 2 dhe është rasti që ndodh pothuajse gjithmonë. Kjo lloj marrëdhënie quhet marrëdhënie binare. Ka raste pak më të veçanta, kur entiteti lidhet apo shoqërohet vetëm me veten, ajo marrëdhënie quhet unare ose rekursive. Ndërsa kur krijohet një marrëdhënie midis 3 entiteteve, marrëdhënia quhet ternare. Le të shikojmë një shembull me entitetin punëtor. Kur një punëtor nga tabela punëtor menaxhon një grup punëtorësh që janë pjesë e atij entiteti, atëherë punëtori krijon marrëdhënie me veten, prandaj marrëdhënia është rekursive ose unare. Një marrëdhënie binare ekziston kur dy entitete janë të lidhura në një marrëdhënie. Marrëdhëniet binare, siç e thash, janë më të zakonshme, madje dhe marrëdhëniet e rendit më të lartë do ishte këshillueshme që të ktheheshin në marrëdhënie binare. Figura në të majtë tregon marrëdhënien rekursive që krijon punëtori me veten, dhe figura në të djathtë tregon marrëdhënien binare midis dy entiteteve, pedagog dhe klas. Le të shikojmë një shembull për marrëdhënien ternare. Kemi 3 entitete nga fusha e mjekësisë, mjek, pacient dhe medikament. Ne e dim që një mjek viziton pacientët, një pacient merr medikamente, një mjek jep medikamente për të shëruar pacientët. Pra, siç mund ta vini re, ka një lidhje midis 3 entiteteve dhe mund të gjejmë një entitet të përbashkët që i lidh, për shembull entiteti recetë. Një mjek shkruan një ose shumë receta, një pacient mund të marrë një ose shumë receta dhe një medikament mund të shfaqet në një ose më shumë receta. Për rastin ton, për lehtësi, do supozojmë që në një recetë ka vetëm një medikament. Figura paraqet marrëdhëniet që krijohen midis entiteteve, pra mjek, pacient dhe medikament nuk lidhen drejt për drejt, por lidhen nëpërmjet entitetit recetë. Marrëdhënia
ternare midis tre entiteteve që përmenda kthehet në tre marrëdhënie një me shumë midis çdo dy entiteteve. Në tabelën recet, çelësi primar është i përbërë dhe formohet nga kombinimi unik i vlerave të tre atributeve, mjek ID, pacient ID dhe medikament ID. Edhe kur krijohen marrëdhëniet rekursive, përsëri mund të ndërtohen marrëdhënie një me një, një me shumë dhe shumë me shumë midis të njëjtit entitet. Do të shikojmë tre raste që tregojnë se mund të ndërtohen këto marrëdhënie midis të njëjtit entitet. Figura tregon të përmbledhur të treja rastet e marrëdhënieve që krijohen midis entitetit. Shikojmë rastin e parë, që tregon një rast të veçantë, kur punëtorët mund të martohen me punëtorë të tjerë që ndodhen në të njëjtën tabelë, duke supozuar se punonësit mund të martohen vetëm një herë. Në tabelën punëtor, kemi atributet punëtor ID, punëtor emër, punëtor mbiemër dhe punëtor martesë. Shikojmë që punëtori me ID-n 145 nuk është i martuar me asnjë punëtor nga kjo listë, sepse punëtor martesë ka vlerë boshe. Punëtori me ID 146, James Smith, është i martuar me Rose Olenko dhe Kathy Orlando është e martuar me Alfred Brown. Dhe dy rreshtat e fundit tregojnë përsëri se personat që martohen janë këto dy çifte, që sapo përmenda. Mund të themi, një punëtor mund të jetë i martuar me një dhe vetëm një punëtor tjetër. Çfarë vëmë re tjetër? Shikojmë që punëtor ID dhe punëtor martesë kanë vlera numerike të ngjashme dhe të dyja tregojnë ID-t e punëtorëve. Meqense kishim një marrëdhënie një me një të punëtorit me vetveten, atëherë tabela duhet të ketë dhe një çelës të huaj, përveç çelësit primar. Punëtor ID-ja është çelës primar, sepse ka vlera unike dhe jo boshe. Atëherë kolona punëtor martesë ka vlera që ndodhen tek vlerat e punëtor ID-s dhe ka dhe vlera boshe. Prandaj, dallohet që punëtor martesë është çelës i huaj në këtë tabelë. Pra, në marrëdhënien një me një, çelësi primar dhe çelësi i huaj ndodhen në të njëjtën tabelë dhe thjesht këto dy atribute duhet t'i emërtojmë ndryshe. Shikoni pak përsëri figurën në të majtë. Kemi pjesëmarrje opsionale, pra entiteti punëtor është opsional në të dyja drejtimet. Pra, kjo do të thotë që kemi punëtor të cilët nuk janë të martuar me asnjë punëtor tjetër, siç është rasti i punëtorit me ID 145. Ky opsionalitet krijohet sepse shikojmë që çelësi i huaj merr një verb boshe. Por, nga ana tjetër, kemi dhe një punëtor ID 145 që nuk është i përfshirë në ndërtimin e marrëdhënies. Figura në mes tregon marrëdhënien një me shumë që punëtori krijon për foljen menaxhoj. Siç e vini re dhe këtu, entiteti punëtor është opsional në të dyja drejtimet e marrëdhënies. Tabela punëtor përmban tre atribute, punëtor ID, punëtor mbiemër dhe punëtor menaxher. Shikojmë që punëtorët me kodet 145, 146, 148, 149 menaxhohen nga punëtori 147, kurse punëtori me ID 147 nuk mund të themi se menaxhon veten. Prandaj është vlerë boshe tek punëtor menaxher. Rregulla e biznesit është një punëtor menaxhon shumë punëtor dhe një punëtor menaxhohet nga vetëm një punëtor. Jo të gjithë punëtorët menaxhojnë, për shembull 145, 146, punëtori me ID 148 dhe me ID 149 nuk menaxhojnë punëtorët dhe nga ana tjetër një punëtor nuk menaxhon vetveten. Prandaj punëtori është opsional në këtë marrëdhënie. Atributi punëtor ID është çelës primar, kurse punëtor menaxher, meqense s'ka përsëritje të vlerave dhe vlerat ndodhen tek çelësi primar, atëherë është çelës i huaj. Figura në të djathtë
tregon një marrëdhënie shumë e shumë që krijohet në tabelën kurs. Shikoni që përsëri entiteti kurs është opsional. Kemi marrëdhënien shumë e shumë, siç e tham, për rregullin që një kurs mund të jetë i parakërkuar për shumë kurse dhe çdo kurs mund të ketë shumë kurse të parakërkuara. Shikojmë se si zbatohet kjo marrëdhënie. Kemi tabelën kurs, tabela në të majtë, me atributet kurs ID, kurs përshkrim dhe kurs kredite. Në marrëdhëniet binare, kur kishim marrëdhënie shumë e shumë, përveç dy tabelave që përfshiheshin në marrëdhënie, krijohet një tabelë e re që i ndërlidhte këto dy tabela. Në rastin tonë, do krijohet një tabelë e re, që është tabela në të djathtë, që përbëhet nga atributet kurs ID dhe kurs i parakërkuar. Të dyja kanë ID-n e kursit, ID-n e kurseve dhe marrëdhënia shumë e shumë pasqyrohet në këtë tabelë. Për shembull, kursi me kodin Computer Science 391 me emrin kërkim njohurish ka dy kurse të parakërkuara, Computer Science 250, që është kursi strukturë të dhënash, dhe Computer Science 301, që është kursi bazat e të dhënave. Dhe kursi Computer Science 301, pra kursi bazave të dhënave, është kursi parakërkuar për kërkim njohurish dhe për administrimin e bazës së të dhënave. Kjo tregon që ka një marrëdhënie shumë e shumë në entitetin kurs. Kursi është opsional, sepse jo të gjitha kurset janë të parakërkuara për një kurs tjetër, dhe jo të gjitha kurset kanë kurse të parakërkuara. Një nga gabimet më të zakonshme të punës me marrëdhëniet unare është që të ngatrojmë pjesëmarrjen me integritetin referencial. Pjesëmarrja në këtë rast trajton pyetjet: a duhet që çdo punonjës të ketë një punonjës si bashkëshort? A duhet që çdo punonjës të jetë bashkëshort i një punonjësi? Për të dhënat e tabelës që pam, në të dyja rastet përgjigjja do ishte jo, sepse ekzistonte mundësia që punëtori të mos ishte i martuar me një punëtor tjetër. Integriteti referencial nuk është me dy drejtime, prandaj bëhet vetëm një pyetje. Kur punëtori është i martuar me një punëtor, a duhet që ai punëtor të jetë i vlefshëm? Pra duhet që të jetë një ID e një punëtori ekzistues? Për të dhënat që ka tabela, përgjigjja e saktë është po. Mënyra tjetër për ta formuluar këtë pyetje është që të konsiderojmë nëse çdo vlerë e atributit punëtor martesë përputhet me një vlerë të atributit punëtor ID. Pra, praktikisht, integriteti referencial dhe pjesëmarrja përdorin vlerat e çelësit primar, çelësit të huaj për të krijuar marrëdhënien. Por, integriteti referencial kërkon që vlerat e çelësit të huaj të ekzistojnë midis vlerave të çelësit primar, ndërkohë pjesëmarrja në një drejtim konsideron nëse çelësi i huaj mund të përmbajë vlera boshe, për shembull punonjësi Emi Ramas nuk kishte ndonjë vlerë në kolonën punëtor martesë, ndërkohë në drejtimin tjetër pjesëmarrja konsideron nëse çdo vlerë e çelësit primar shfaqet si vlerë e çelësit të huaj. Për shembull, siç e tham, vlera e punëtorit Emi Ramas për ID-n 145 nuk shfaqet si vlerë tek kolona punëtor martesë. Pra, mbani parasysh dallimin midis pjesëmarrjes opsionale të detyrueshme dhe integritetit referencial. Ju keni mësuar tek leksioni i tretë për marrëdhëniet shumë e shumë dhe keni parë si ndërtohen ato. Kujtojmë edhe një herë që për të ndërtuar marrëdhënie shumë e shumë në RD duhet të përdori një entitet shoqërues, që quhet ndryshe i përbërë ose lidhës. Ky entitet është i përbërë nga çelësat primar të secilit prej entiteteve që duhen lidhur. Simbolika cross-foot nuk e identifikon entitetin e përbërë, por ai mund të identifikohet nga lidhja e fortë që krijohet midis entiteteve prind dhe entitetit fëmijë.
Le të shpjegojmë pse entitetet janë opsionale për njëra tjetrën. Pra, studenti është opsional për klasën dhe klasa është opsional për studentin. Një klasë mund të ekzistojë, të paktën në fillim të regjistrimit, edhe pse nuk do kishte të regjistruar asnjë student në të. Prandaj themi që studenti është opsional në marrëdhënien shumë e shumë midis studentit dhe klasës. Për të klasifikuar si student, një person duhet të jetë regjistruar të paktën në një klasë. Prandaj ne do thoshim që klasa është e detyrueshme për studentin. Por, megjithatë, pra, kur një student pranohet në universitet, nuk është akoma i regjistruar në ndonjë klasë. Prandaj, duke patur parasysh këtë interval kohe, klasa kelet që të jetë opsional për studentin. Në figurë është treguar ndarja e marrëdhënies shumë e shumë midis kurs dhe klasë në dy marrëdhënie një me shumë dhe entiteti lidhës është regjistrim. Çelësi primari i tabelës regjistrim është klasa ID plus student ID, pra të dyja bashkë formojnë çelësin primar të përbërë, dhe marrëdhëniet midis student dhe regjistrim dhe klasë dhe regjistrim janë të forta sepse çelësi primar i tabelës regjistrim përftohet plotësisht nga çelësi primar i tabelës student dhe çelësi primar i tabelës klasë. Prandaj regjistrimi quhet ndryshe dhe entiteti dobët dhe te simbolika crossfoot dallohet sepse përdoren fjalët PK dhe FK për krah emrave të atributeve. Dhe sigurisht që marrëdhënia duhet jetë e fortë. Pasi studentët të fillojnë të regjistrohen nëpër klasat përkatëse, ata normalisht do ruhen në entitetin regjistrim. Nëse një student ndjek më shumë se sa një klasë, do të thotë që ai do të regjistrohet më shumë se sa një herë në tabelën regjistrim. Prandaj, marrëdhënia midis studentit dhe regjistrimit është një marrëdhënie një me shumë. Një klasë mund të shfaqet më shumë se sa një herë në tabelën regjistrim. Prandaj, kemi një marrëdhënie një me shumë midis klasës dhe regjistrimit. Ana shumë është vendosur tek tabela regjistrim, ndërkohë që ana 1 është vendosur në tabelën klasë. Zhvillimi apo ndërtimi i një diagrame RD. Procesi i projektimit të bazës së të dhënave është një proces përsëritës, pra kryhet në disa etapa dhe mund të rikthehemi mbrapsht në disa prej tyre për ta bërë të gjitha rregullimet e nevojshme. Ndërtimi i një RD-je zakonisht përfshin këto aktivitete. Krijohet në fillim një përshkrim i detajuar i të gjitha veprimeve që kryhen në një organizat. Hapi i dytë, identifikohen të gjitha rregullat e biznesit bazuar në të gjitha operacionet apo veprimet rutinë që kryhen. Hapi i tretë, identifikohen të gjitha entitetet kryesore dhe marrëdhëniet nëpërmjet rregullave të biznesit. Hapi i katërt, krijojmë RD-n fillestare. Hapi i pestë, identifikojmë atributet dhe çelësat primar për secilin entitet. Dhe hapi i 6 nuk kupton që e rishikojmë dhe një herë RD-n, në rast se ajo është finalja, në rast se duhet të shtojmë entitete apo atribute të reja, apo ndoshta dhe të eliminojmë dhe një entitet. Ne do të shikojmë shembullin e krijimit të një baze të dhënash për një universitet, dhe në fund do të paraqesim databazën e projektuar në një RD. Fillimisht duhet të njohim mirë universitetin ose kompaninë në rastin e detyrës tuaj të kursit, në mënyrë që të kuptojmë mirë se çfarë aktivitetesh dhe procesesh kryhen në të dhe kush janë pjesëmarrësit. Këto burime, kemi thënë tek leksioni i dytë, i marrim nga dokumentat, intervistat me stafin, me menaxherët e të tjerë. Më pas, formulojnë rregullat e biznesit që do na ndihmojnë më qartë për të shprehur entitetet dhe marrëdhëniet. Nga procesi i intervistës kemi marrë këto informacione.
Universiteti është i ndarë në disa fakultete: Fakulteti i Biznesit, Fakulteti i IT-s, Fakulteti i Edukimit dhe Fakulteti i Shkencave Politike e Juridike. Çdo fakultet administrohet nga një dekan, i cili është dhe pedagog. Çdo pedagog mund të jetë dekan i vetëm një fakulteti, dhe për një pedagog nuk është e nevojshme patjetër që të jetë dekan, sepse jo të gjithë pedagogët janë dekan të një fakulteti. Çdo fakultet përbëhet nga disa departamente, për shembull, Fakulteti i IT-s ka Departamentin e Shkencave Kompjuterike, Departamentin e Teknologjisë Informacionit, Departamenti i Sistemeve të Informacionit dhe Departamenti i Matematikës, pra përbëhet nga shumë departamente. Pra deri më tani kemi paraqitur RD-n për këto tre entitete që ne përmendëm: pedagog, fakultet dhe departament. Dallojmë që ka një marrëdhënie 1-1 midis pedagogut dhe fakultetit. Për foljen drejtoj. Kardinalitetet janë 1-1 pranë entitetit pedagog dhe 0-1 pranë entitetit fakultet. Në marrëdhëniet 1-1 nuk është e qartë tamam se ku do vendoset çelësi i huaj, pra tek entiteti pedagog apo tek entiteti fakultet. Që do me thënë që çelësi primar në tabelën pedagog ID-a duhet të vendoset si çelës i huaj në tabelën fakultet, apo çelësi primar i tabelës fakultet ID duhet të vendoset si çelës i huaj në tabelën pedagog. Ka disa sugjerime që jepen, por që do t'i mësoni dhe tek bazat e Dhënave 2. Një variant që përdoret shpesh është të bazohemi tek opsionalitetet, sepse në marrëdhëniet 1-1, pothuajse në të gjitha rastet, njëri entitet është opsional për tjetrin. Në rastin ton, fakultet është opsional për pedagogun. Ne thamë që jo të gjithë pedagogët drejtojnë një fakultet, vetëm njëri prej tyre, që është dekani, drejton fakultetin. Pra, ka vlera të pedagog ID-s në tabelën pedagog që nuk ndodhe në tabelën fakultet. Aty ku është entiteti opsional, pra në këtë rast e fakulteti, aty vendoset dhe çelësi i huaj. Prandaj pedagog ID-a është vendosur në tabelën fakultet. Rregulla e biznesit lexohet: një pedagog drejton një fakultet ose asnjë fakultet, dhe një fakultet drejtohet nga vetëm një pedagog. Marrëdhënia midis fakultet dhe departament është 1-shumë. Në anën shumë, pra në departament, shtohet kolona fakultet ID si çelës i huaj. Numri më i vogël i departamenteve që ka një fakultet është 1 dhe numri më i madh është 9. Prandaj kardinaliteti në anën e departamentit është 1/9. Në ana tjetër, çdo departament i përket një dhe vetëm një fakulteti. Prandaj kardinaliteti në anën e fakultetit është 1-1. Entiteti i departament është i detyrueshëm për entitetin fakultet, sepse të gjitha fakultetet kanë patjetër një departament. Përndryshe nuk do ekzistonin. Rregulla e biznesit lexohet: një fakultet përbëhet nga një ose shumë departamente dhe një departament është pjesë e një dhe vetëm një fakulteti. Marrëdhëniet në të dyja rastet janë të dobta, sepse çelësat primar të entiteteve, sidomos të entiteteve të lidhura, formohen dhe plotësohen me vlera pavarësisht marrëdhënies në cilën janë përfshirë. Pra vlerat e fakultet ID-s plotësohen ose gjenerohen në mënyrë të pavarur nga vlerat e pedagog ID-s, dhe vlerat e departament ID-s gjenerohen në mënyrë të pavarur nga vlerat e fakultet ID-s. Çdo departament mund të ofrojë kurse. Për shembull, Departamenti i Shkencave Kompjuterike ofron kurse të tilla si hyrje në programim, strukturë të dhënash dhe bazë të dhënash, pra shumë kurse. Nga ana tjetër, një kurs është pjesë e vetëm një departamenti. Pra, departamenti kurs ka marrëdhënie 1-shumë pra departament kurs kanë marrëdhënie 1-shumë, dhe në anën shumë shtohet çelësi i huaj, që është kolona departament ID, i cili është çelës primar në tabelën departament.
Marrëdhënia është përsëri e dobët për të njëjtën arsye si më lart. Entiteti kurs është opsional për entitetin departament. Kjo ndodh në rastet kur një universitet mund të ketë departamente që nuk merren vetëm me mësimdhënie, por edhe me kërkim shkencor. Në të tilla raste, ato nuk përfshin kurse. Prandaj, kemi ID departamentesh që nuk ndodhen në tabelën kurs. Rregulli i biznesit, ta shprehim edhe një herë, do të ishte një departament ofron shumë ose asnjë kurs dhe një kurs ofrohet nga një dhe vetëm një departament. Një departament mund të ofrojë disa seksione ose klasa për të njëjtin kurs. Ekziston një marrëdhënie një me shumë midis kursit dhe klasës, për shembull, kujtoni që kemi parë dhe më përpara, vetëm se tani kursin dhe klasën i kemi të plotësuara me atribute. Tek entiteti klasë që është ana shumë, shtohet kolona kurs ID si çelësi huaj. Marrëdhënia është përsëri e dobët. Entiteti klasë është opsional për entitetin kurs. Pra, kjo nënkupton që universiteti mund të ketë kurse për të cilat nuk hapen klasa në një moment të caktuar. Pra, kemi ID të kurseve që nuk ndodhen në tabelën klasë. Rregulla e biznesit do të ishte një kurs gjeneron shumë klasa ose asnjë klasë dhe një klasë krijohet vetëm për një kurs. Për dy entitete mund të krijohen më shumë se një marrëdhënie që i lidh ata, por marrëdhëniet janë të pavarura nga njëra tjetra. Marrëdhënia e parë është punoj midis pedagog dhe departament. Ajo është një marrëdhënie një me shumë, është marrëdhënie e dobët dhe çelësi i huaj vendoset në tabelën pedagog sepse ajo është ana shumë dhe është kolona departament ID. Te figura për momentin mungon, por në rëdhën e fundit që të shikojmë, atje e keni të pasqyruar departament ID në tabelën pedagog për marrëdhënien punoj. Entiteti pedagog është i detyrueshëm sepse në një departament duhet të punojnë patjetër pedagog. Pra një departament nuk mund të ekzistojë nëse nuk ka pedagog të punësuar. Dhe ana 1, që është departamenti, përsëri në këtë marrëdhënie, është e detyrueshme sepse pedagogu është patjetër pjesë e një departamenti. Marrëdhënia tjetër është përfoljen drejtoj, i ngjashme me dekanin që drejtonte fakultetin, vetëm se në këtë rast është përgjegjësi i departamentit që drejton një fakultet, dhe ai është dhe një pedagog njëkohësisht. Prandaj, ka një marrëdhënie një me një midis pedagogut dhe departamentit. Marrëdhënia është e dobët dhe entiteti departament është opsional, sepse jo të gjithë pedagogët drejtojnë një departament. Dhe për këtë arsye, kolona pedagog ID nga tabela pedagog, që është çelësi primar, shtohet si çelësi huaj, pra në tabelën departament. Rregulla e biznesit do të lexohej. Një pedagog drejton një departament ose asnjë dhe një departament drejtohet nga një dhe vetëm një pedagog. Ndërsa për marrëdhënien punoj, në një departament punojnë një ose shumë pedagog dhe një pedagog punon vetëm në një departament. Pedagog dhe klasë kanë marrëdhënie një me shumë për ngjarjen jap mësim. Në entitetin klasë, ai shtohet pedagog ID-ja, pra do të shtohet si çelësi huaj, sepse pedagog ID-ja është çelës primar në tabelën pedagog. Kardinalitetet janë 1 me 1 për pedagogun dhe 0 shumë në tabelën klasë. Marrëdhënia është e dobët, sepse çelësi primar i entitetit klasë krijohet në mënyrë të pavarur nga çelësi primar i tabelës pedagog. Entiteti klasë është opsional, sepse jo të gjithë pedagogët japin mësim në një departament, por ka dhe pedagogë që janë të angazhuar vetëm me kërkim shkencor. Rregulli i biznesit është një pedagog jep mësim në shumë klasa ose asnjë klasë, dhe në një klasë jep mësim një dhe vetëm një pedagog.
Ne e shpjeguam pak më përpara që studenti dhe klasa kanë marrëdhënie shumë e shumë, kështu që ato çfarë thamë më përpara janë të vlefshme edhe për tani. Pra entiteti regjistrim e ndante marrëdhënie shumë e shumë në dy marrëdhënie një me shumë, ku ana shumë kalonte tabela regjistrim. Marrëdhëniet një me shumë janë të forta sepse çelësi primar i regjistrimit formohet plotësisht nga çelësat primar të tabelave student dhe klasë. Regjistrimi është një entitet që nuk mund të ekzistojë nëse nuk ekzistojnë tabelat student dhe klasë, prandaj automatikisht është edhe një entitet i dobët. Çdo departament ka shumë student të cilëve i ofrohet specializimi nga ky departament. Marrëdhënia midis departament dhe student është një me shumë. Në anën shumë, shtohet atributi departament ID që është çelës primar të tabela departament. Entiteti student është opsional për entitetin departament. Kjo nënkupton që ka departamente që mund mos të kenë student, por vetëm staf administrativ. Kjo e përkthyer në tabelat me vlera nënkupton që ka ID të departamenteve që nuk ndodhen në tabelën student. Por kemi edhe që entiteti departament është opsional për entitetin student. Për shembull, ka student që për një periudhë kohe nuk janë pjesë e asnjë departamenti. Kjo ndryshe përkthehet që departament ID-ja në tabelën student mund të marrë vlera boshe. Kardinaliteti për entitetin student është 0 shumë, kurse për entitetin departament është 0-1. Marrëdhënia është e dobët, rregulla e biznesit lexohet në një departament ka shumë ose asnjë student, dhe një student mund të jetë pjesë ose jo e një departamenti. Çdo student ka një drejtues në departamentin e tij, që nga ana tjetër drejton disa student. Drejtuesi, në fakt, është pedagogu, prandaj krijohet një marrëdhënie një me shumë midis pedagogut dhe studentit për foljen drejtoj. Ana student është opsionale, sepse jo të gjithë pedagogët drejtojnë studentët. Marrëdhënia është e dobët dhe kardinalitetet janë 1 me 1 dhe 0 shumë. Rregulla e biznesit është një pedagog drejton shumë student ose asnjë, dhe një student drejtohet nga një dhe vetëm një pedagog. Entiteti klas është tashmë i ndërtuar, por janë shtuar dhe dy entitete të reja, ndërtesë dhe dhomë. Dhoma mund të jetë një auditor, laborator apo zyrë në një ndërtesë universiteti. Ndërtesë dhomë kanë marrëdhënie një me shumë. Ndërtesa ID shtohet si çelës i huaj në tabelën dhomë. Dhoma është opsionale për ndërtesën, me kuptimin që ndonjëherë një ndërtesë nuk është e ndarë në dhoma, pra në disa dhoma. Dhomë klas kanë marrëdhënie një me shumë, ku klasa është opsionale për dhomën, sepse jo të gjitha dhomat përdoren si klasa për mësim, dhe dhoma ID shtohet si çelës i huaj në tabelën klas. Marrëdhëniet përsëri janë të dobta. Rregullat e biznesit lexohen. Një ndërtesë ka shumë dhoma dhe një dhomë është pjesë e vetëm një ndërtese. Një dhomë përdoret nga shumë klasa ose asnjë klasë dhe për një klasë duhet vetëm një dhomë. Në mënyrë të përmbledhur, entitetet e ndërtuara janë fakultet, kurs, departament, klasë, pedagog, student, ndërtesë, dhomë, regjistrim. Tabela tregon një përmbledhje të entiteteve dhe marrëdhënieve midis tyre së bashku me kardinalitetet. Pasi shpjeguam më vete të gjitha entitetet dhe marrëdhëniet për një universitet, i përmbledhim ato në një diagram të vetme duke përdorur simbolikën crowfoot. Entitetet e përsëritura shkruhen vetëm një herë. Kjo është diagrama e universitetit që ndërtohet duke patur parasysh të gjitha rregullat që kuptuan se si funksiononte ky universitet. Kjo është një diagram që duhet ta mësoni, ta kuptoni qartë, të njihni të gjitha atributet në mënyrë që ta implementoni në një RDBMS. Le të shikojmë me radhë të gjitha atributet e entiteteve në këtë diagram. Entiteti pedagog përbëhet nga atributet
pedagog ID, që është cilësi primar, pedagog mbiemër, pedagog emër, pedagog grad, që është grada e një pedagogu, master me doktoratur ose profesori asociuar, dhe pedagog email, që është adresa emailit të pedagogut. Departament ID është kolona që tregon ID-n e departamentit. Tabela fakultet përbëhet nga cilësi primar fakultet ID, cilësi huaj pedagog ID dhe kolona fakultet emër. Tabela departament përbëhet nga cilësi primar departament ID, nga cilësat e huaj fakultet ID, pedagog ID dhe nga atributi departament emër. Tabela kurs përbëhet nga cilësi primar kurs ID, cilësi huaj departament ID, kolonat kurs emër, kurs për shkrim dhe kurs kredite. Tabela klas përbëhet nga cilësi primar klas ID, atributet klas seksion, klas orar, kurs ID, pedagog ID dhe dhom ID. Tabela student përbëhet nga cilësi primar student ID, nga atributet student mbiemër, student emër, student email, departament ID dhe pedagog ID. Tabela regjistrim përbëhet nga cilësi primar i përbërë student ID dhe klas ID, dhe nga kolonat regjistrim datë, që tregon datën kur është regjistruar studenti, dhe regjistrim vlerësim, që është nota që ka marrë ai student në një klasë specifike. Tabela dhom përbëhet nga cilësi primar dhom ID dhe nga kolonat ndërtes ID dhe dhom tip. Dhom tip mund të jetë për shembull që dhoma është një auditor apo një zyrë ose një laborator. Dhe i fundit është tabela ndërtes që përbëhet nga kolonat ndërtes ID si qelës primar dhe ndërtes emër dhe ndërtes adres. Programe që mund të përdorim për të ndërtuar diagramën e RD si në figurë ka disa. Për shembull, mund të përdorim Microsoft Visio, Lucidchart dhe programe të tjera që mund të kërkoni në internet. Tashmë kjo diagram është gati që ne ta implementojmë në një RDBMS nëpërmjet kodeve SQL. Këtu paraqitet diagrama e RD për universitetin, por me simbolikën UML. Shikojeni dhe ballafaqojeni me diagramën e RD, thjesht për të vënë re detajet që ndryshojnë nga një simbolik në tjetrën. Dhe së fundmi, do flasim për një çështje që ka të bëjë me disa objektiva kontradiktore që lindin në momentin që ne projektojmë një databazë. Projektuesit e një baze të dhënash shpesh duhet të bëjnë kompromise për projektimin, të cilat duhet ose shkaktohen nga objektiva që janë zbatimi i standardeve të projektimit, shpejtësia e përpunimit dhe kërkesat e informacionit. Ne do shikojmë secilën prej tyre. Kur ne projektojmë një bazë të dhënash, ajo duhet jetë e projektuar në përputhje me standardet e projektimit. Këto standardet udhëzojnë që të krijohen struktura logjike në mënyrë që të minimizohen tepricat e të dhënave dhe anomalitë e të dhënave. Pa vendosur standarde projektimi, është gati e pamundur për të zhvilluar një proces të përshtatshëm projektimi, për të vlerësuar një projekt ekzistues apo për të gjurmuar ndikimin e mundshëm logjik të ndryshimeve në projekt. Në shumë organizata, veçanërisht ato që gjenerojnë sasi të mëdha të transaksioneve, shpejtësia e lartë e përpunimit është shpesh një prioritet primar në projektimin e bazës së të dhënave. Shpejtësia e lartë përpunimi do të thotë që të dhënat të kërkohen më shpejt në mënyrë që përdoruesit të marrin përgjigje sa më të shpejt. Ruajtja e atributeve të përftuara ndihmon për rritjen e shpejtësisë së kërkimit ose dhe për zvogëlimin e numrit të tabelave të databazës, pa ndikuar në standardin e projektimit dhe në cilësinë e databazës. Kërkesat për informacion aktual mund të jenë fokus gjithashtu në një projektimi të një bazës të të dhënave. Kërkesat komplekse të informacionit mund të diktojnë transformime të dhënash
dhe mund të shtojnë numrin e entiteteve dhe atributeve brenda projektit. Prandaj, baza e të dhënave shpesh mund t'i duhet që të sakrifikojë disa prej strukturave që ka krijuar nga procesi i projektimit dhe shpejtësinë e transaksioneve për të siguruar një gjenerim maksimal të informacionit. Rasti i kërkesës për informacion, për shembull, ka të bëjë me rastet kur databaza duhet të projektohet me qëllim që kërkesat për raportime të merren në mënyrë sa më të shpejtë dhe në mënyrë sa më të shpeshtë, dhe kjo databazë e projektuar duhet i përshtatet këtyre kërkesave. Një projekt që plotëson të gjitha kërkesat logjike dhe standardet e projektimit është një objektiv i rëndësishëm. Megjithatë, nëse ky projekt i përsosur nuk arrin të përmbushë kërkesat e klientëve për shpejtësi transaksioni dhe për kërkesa informacioni, puna e projektuesit nuk do të konsiderohej e mirë nga pikpamja e përdoruesit. Faleminderit.